Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13:00 në RTK. Një 30 vjeçar është vrarë në Feriza, i dyshuari është plagosur nga zyrtarët policor pasi nuk i është bindur urdhërave për të ndalur dhe në një moment i ka drejtuar armën policeve. Motivet e vrasjes ende nuk dihen, ndërsa i dyshuari me vendim të prokurorit të shtetit është daluar në kozgjatje prej 48 orësh. Policia si provë materiale nga vendin gjarjes ka konfiskuar 2 armë zjarri dhe 7 gëzhoja. Kosova dhe Shqipria kanë realizuar një operacion të përbashkët riadhësimit të qytetarëve që gjendëshin në kampët e luftës në Siri. Ministri punëve të brendshme Xhelal Sveçja ka bërë të ditur se në mesin e të riadhësuarve 2 janë nga Kosova. Të riadhësuarit kanë arritur mbrëmë në aeroportin Aden Jashari në Prishtinë. Operacioni i riadhësimit të tyre nga ishk zonat e konfliktit në Siri dhe Irak u krye në kuadër të një bashkëpunimi dy palësh Shqipëri-Kosovë dhe me mbështetjen e SBA-ve. Ata u pritën nga ministri i brendshëm Blendi Quçi bashkë me homologun e tij kosovar Xhelal Sveçla, drejtuesit e policisë të dy vendeve Gledis Nano e Samedin Mehmeti. Ndjekim në vazhdim deklaratat e ministrit të punëve të brendshme të Kosovës dhe të Shqipërisë. Tash ekipet tona të profileve të ndryshme kanë shumë punë që këta individ, këta bashk kombastant të cilët i kthyem në vendet tona, të rehabilitohen, ata të cilët janë të ndikuar të deradikalizohen në mënyrë që të bëhen pjesë e shoqërisë sonë, e posaçërisht fëmijët, të cilët në asnjë rast me asgjë nuk janë fajtorë për situatën në të cilën ndodhen. Për ne, si Shqipëri, ka qenë operacioni i katërt, është operacioni i katërt që zhvillojmë dhe gjithsej bëhen 43 persona që kemi kthyer nga kampet famkeqe të Sirisë, 43 fëmijë edhe gra që tashmë do të jenë pranë gjirit të familjeve të tyre. Dua të falenderoj këtu partnerët tanë strategjik që na mundësuan këtë operacion të katërt, Qytetet e Bashkuara të Amerikës, me cilët organizuam në mënyrë perfekte çdo detaj të këtij operacioni. Partia Demokratike ka paraqitur në kuvendin e Shqipërisë një projekt rezolut për të dënuar gjenocidin sërb kundër shqiptarëve në Kosovë. Në projekt rezolut rënditet me data, vende, shifra dhe mënyra masakrat e sërbëve kundër shqiptarëve. Kjo nisme PD-s merr shkas nga rezoluta e kuvendit të Kosovës për gjenocidin sërb në Kosovë të datës 16 maj 2019, si dhe raportet e besueshme të organizatave ndërkombëtare mbi faktet që përbëjnë gjenocidin sërb. Kosova pritet të refuzoj çfarë do ftese për takimin e radhës të Ballkanit të hapur i paraqitur të bëhet më 7 qershor në Ohër. Megjithëse Mali Zi pritet të ndryshojë qendrën për këtë iniciativë rajonale me kryeministrin Drita Nabazovic, që ka paralajmëruar se do të jetë pjesë e takimit të Ohrit, në Kosovë nuk ka asnjë ndryshim qendrime. Ri jemi kundër këtij procesi dhe në mbështetje të procesit të Berlinit, sepse mendojmë që Open Balkan nuk i ndihmon as në aspektin ekonomik, as të sigurisë dhe as në proceset tjera Republikës së Kosovës, përkundrazi e fuqizon Serbinë. Kosova ka synim të antarësohet në të ardhmen në Bashkimin Evropian, të jetë në procese të bashkëpunimit të ngushtë me Aleancën Evropiane. Dhe në këtë kuptim ne e shohim të panevojshëm krijimin e çfarëdo procesi i cili do të ishte i ngushtë dhe i cili do t'i shërben të servisë. Në thelb, në substancë, nuk është se ka dallim të madh në mes procesit të Berlinit dhe Ballkanit të hapur. Dallimi më fundamental, do thoja unë, është që në tek procesi i Berlinit kemi, si themi, garancat evropiane, përfshirjen e drejtë për drejtë evropiane dhe Brukseli e dikton tempon e implementimit të marrëveshjeve. Mirpo, ne duhet jemi të qartë, problemin mes Kosovës dhe Serbisë nuk është i natyrës tregtare apo ekonomike. Problemi mes Kosovës dhe Serbisë është i natyrës politike. Ne konsiderojmë që tashmë ne veç kemi mekanizma, cilat mund të shfrytëzojmë për çu përpara
bashkëpunimin rajonal dhe ajo është që gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor tashmë janë në shkruese të marrëveshjes së stabilizimit asociimit dhe duhet të përmbahen standardeve dhe specifikave që atyre që i garantojnë marrëveshja stabilizimit asociimit. Dhe në anën tjetër kemi marrëveshjen e CEFTA-s, e cila natyrisht nuk respektohet siç duhet nga disa shtete karshi Kosovës. Deputetët e opozitës vlerësojnë se gjatë një viti të qeverisjes së kryeministrit Albin Kurtit nuk ka investime strategjike, madje ata thonë se po mungojnë edhe investitorët e rëndësishëm që do të siguronin zhvillim të qëndrueshëm. Absolutisht jo, absolutisht jo. Ne s'kemi asnjë investitor strategjik të rëndësishëm në Kosovë. Dhe më sërë se kësaj qeverie. Ne kemi përshtypjen se këta nuk kanë as plan, as ide qarta se si mund të krijohet situata e cila investor strategjik mund të shohin si josh është të tregun e Kosovës. Akuma jemi shumë kjesë këtë drejtim dhe mënoj që nuk ka unë së përsho as plan, së përsho as ambient favor shumë për të ardhe investor të hujnë Kosovë. Ne kemi pas ligjin për investime strategjike dhe mba shumë përmisime, për shembull edhe lehtësira administrative në mënyrë që investitorët edhe kosovarë që jetojnë në shtetet e jashme, po dhe investitorët e huaj të kenë një lehtësirë administrative në mënyrë që të vinë dhe të investojnë në biznesin e tyre në Kosovë. Ka pak investime, ne ende nuk kemi pa që ka në një investim serios, as investime strategjike për këtë një vjeqar dhe ca të qeverisë Kurti. Rivotimet në Tërnoc të Bujanocit nuk kanë arritur të japin mandatin e deputetit Shaib Kamberit. Në bazë të rezultateve preliminare, Shaib Kamberi për 11 vota do të mbetet jashtë kuvendit të Serbisë. Në zgjedhjet të përsëritura në Tërnoc kanë votuar 617 qytetarë. Vazhdojmë tutje borxhin ndaj kompanisë rajonale të ujësjellësit Prishtina, vazhdon të mbetet i lartë, janë afër 50 milion euro borxhi akumuluar nga pasluftëta deri më tani që konsumatorët i kanë kësaj kompanie, ndërsa qindra raste tashmë kanë përfunduar te përmbaruesi, pasi me vite të tëra nuk kanë paguar faturat e ujit të konsumuar. Borxhi i konsumatorëve vazhdon të jetë i lartë në ndërmarrjen tonë, për fat të keq që ende ka konsumatorë të cilët nuk kanë vullnetin për të paguar ujin. Në përgjithësi, borxhi total nëse marrim është mbi 45 milion euro në tentativë për të ofru 50 milion euro që nga pas lufta. Sigurisht për neve është e vështirë në këtë gjendje të operojmë, por se prap do të shfrytëzojmë gjitha të drejtat ligjore dhe obligimet që na japin me qëllim të inkasimit të këtyre borxheve. Nëse flasim vetëm për pjesën e periudhës së parë të këtij viti ose tremujorin e parë, kemi dërguar mbi 300 lënd tek përmbaruesit, të cilat janë mbyllë si lënd, nuk po i përmend këto të cilat ende janë në shqyrtim ose janë dërguar në nivele tjera nga vetë debitorët. Rrjeti i grave të Kosovës ka dërguar të Ministria e Financave, Punës dhe Transfere rekomandimet përmes së cilave ka kërkuar heqjen e taksës prej 18% në produktet menstruale. Rrjeti i grave ka përsëritur se kjo taksë është diskriminuese dhe barë shtesë për vajzat dhe gratë në Kosovë dhe pengesë drejt realizimit të së drejtës së tyre për kujdes të përballueshëm shëndetësor. Rrjeti i grave të Kosovës thekson se produktet menstruale nuk janë luks dhe asesi nuk duhet të vazhdojnë të tatohen si të ishin të tilla. Trupat ukrainase mund të tërhiqen nga qyteti madh lindor Severodonetsk, të cilin forcat ruse janë duke rrethuar, ka thënë një zyrtar i Ukrainës. E presidenti rus Vladimir Putin ka akuzuar Ukrainën për sabotim të bisedimeve të paqes gjatë një telefonate me kancelarin austriak Karl Nehammer. Rusia ka arritur të kap gjithë rajonin lindor të Donbasit, një qëllim kyç i saj gjatë luftës, derisa Ukraina po kërkon arme rreze të gjatë për t'i rezistuar avancimit të Rusisë, por Shtetet e Bashkuara deri më tani nuk e kanë ofruar atë. Në Severodonetsk, një zyrtar i lartë tha se më shumë se gjysma e banesave ishin shkatruar dhe pothuajse të gjitha ndërtesat atje ishin dëmtuar, derisa të gjithë banorët e mbetur ndodhen në strehimore. Rruga nga qyteti për në territorin e kontrolluar nga Ukraina ishte në zjarr të vazhdueshëm, por ende e kalueshme, shtoi ai. Gjithashtu të premtën, forcat proruse pushtuan qytetin e Liman në perëndim të Severodonetsk, duke krijuar skenën për një avancim drejt qyteteve kryesore të Sloviansk dhe Kramatorsk. Larg nga fusha e betejës, presidenti rus Vladimir Putin akuzoi Ukrainën për sabotim të bisedimeve të paqes gjatë një telefonate me kancelarin austriak Karl Nehammer.
Putin gjithashtu mohoi se blokada e porteve të Ukrainës nga vendi i tij ishte fajtor për ndërprerjen e furnizimeve globale të ushqimit, duke sugjeruar se shkaku i vërtet ishin sanksionet e vendosura nga SBA dhe BE. OKB-a ka paralajmëruar se pushtimi i Rusisë së shpejti mund të shkaktojë një krizë globale ushqimore që mund të zgjasë me vite. Ndërkohë dega e kishës ortodokse të Ukrainës në Moskë thotë se po ndërpret lidhjet me Rusinë për shkak të mbështetjes së patriarkut të kishës ortodokse ruse për luftën. Ukraina është shumë e rëndësishme për kishën ortodokse të Rusisë dhe është vendi i shumë manastireve të rëndësishme. Një pjesë e kishës ortodokse të Ukrainës ishte shkëputur nga Moska në vitin 2019. Policia morri vendimin e gabuar duke mos intervenuar më njëherë në klasën e shkollës fillore në Uvalde, Texas, pasi një person i armatosur vrau 19 fëmijë brenda, ka thënë një oficer i lartë i sigurisë. Nëse do të mendoja se do të ndimonte, do të kërkoja falje, ka thënë oficeri i lartë i sigurisë Stephen McCrow gjatë një konference të ndosur për shtyp të premten. Oficerët policor vonuan hyrje në shkollë sepse nuk besonin se ishte ende një situatë një sulmuesi aktiv, tha ai. Por nxënësit brenda bën thirrje të shumta duke lutur që policia të vinte. McCrow konfirmoi se kishte pasur një hendek 40 minutësh nga mbërritja e njësisë së policisë në shkollën fillore Rob deri në momentin që ata vendosën të hynin në klasën ku personi armatosur kishte barikaduar veten. Përgjigja e vonuar e kombinuar me pamjet që tregonin prindërit e frustruar duke u goditur dhe prangosur nga policia, ndërsa personi armatosur ishte ende brenda shkollës, ka quar në rritje të zemrimit të publikut dhe në shqyrtimin e mënyrës se si zbatimi ligjit e trajtoi situatën. Personi armatosur përplasi makinën e tij pranë shkollës rreth orës 11:30 me kohën lokale dhe heci për rreth ndërtesës duke gjuajtur më shumë se 100 fishek në klasa, ndërsa kërkonte që të hynte brenda. Deri në orën 11:35, sulmuesi kishte hyrë në shkollë nga një derë hapur, më parë nga një mësues dhe ishte barrikaduar në një klasë. McCrow konfirmoi se rreth 19 oficer policie ishin mbledhur jashtë klasës, por nuk ishin bërë asnjë përpjekje të menjëhershme për të hyrë brenda. Vetëm në orën 12:51, një njësi taktike hyri në klasë dhe e vrau sulmuesin rreth 75 minuta pasi filloi sulmin. Pasi personi armatosur u qëllua për vdekje, policia gjeti në posedim të ti rrëth 1657 fishek dhe 60 karikator. Më vonë ata konstatuan se ai kishte paralajmëruar disa nga veprimet e ti në mesazhe private drejtuar një miku në Facebook. Presidenti i SBA Joe Biden dhe zonja e parë të udhtojnë në Uvalde të Dielën, udhimi i tij dytë në një komunitet të tronditur nga dhuna me armë në më pak se 2 javë. Ishte kjo e të ra për këtë edicion të lajmeve, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim.